Kazim, akoma më tej, përsa i takon fjalimit të kryeministrit Rama në Athinë, data e radhës është 26 maj në Milano dhe ai është stacioni ku ne do të shkojmë atje, pasi sot, në këto momente që po flasim, aktivistë dhe shqiptarë me banim në vendin fqinj që i përkasin diasporës, po protestojnë në moton dua të votoj 2025. Arber Leshin e kemi në lidhje direkte, në këto momente aktivist. Arber, të përshëndes, a vion protesta në këto momente që flasim? E shoh pastaj. Përshëndetje. Prandaj, jo, protesta është në mbyllje sipër. Ne sapo u tubum këtu, u mblodhëm gjithë para ambasadës shqiptare këtu në Milano, siç e shihni. Megjithëse tani njerëzit janë duke u largu. E kuptoj, protesta ishte parashikuar në orën 11, ne jemi vonë për teknologjinë e cila në vend na ndihmon ndonjëherë edhe na pengon, por ja tek jemi për të marrë edhe mesazhin për jush. Ju falenderit shumë që gjetët kohën të pasyroni dhe protestën tonë. Këtu patëm një mbledhje shumë me një atmosferë shumë entuziaste. Njerëzit dhe të rinjtë e diasporës janë shumë përkushtuar ndaj qëllimit për të mundësuar të drejtën e votës tyre. Fatkeqësisht deri para pak kohësh nuk bisedoi fare për këtë çështje, ishte pikërisht diaspora për Shqipërinë e Lirë, e cila e bëri problem në gjykatën kushtetuese. Dhe tani më kemi një vendim gjykate i cili e detyron parlamentin të reformoj kodin zgjedhor. Dhe megjithëse ky vendim gjykate nuk është zbatuar fatkeqësisht, është i kaluar fati, është shkel, dhe tani që flasim parlamenti është në shkelje, dhe pikërisht prandaj ne jemi ndër gjithë këtu që ta japim mesazhin ton para ambasadës vendit ku jetojmë. E drejta, a pati reagime nga ambasada teksa ju protestonit? Ambasada sot është pushim, sepse është shtunë, por problemi është me ambasadat. Ne kemi protestu dhe gjatë ditëve të javës, herë dhe kalume, dhe ambasada jo vetëm që nuk reagon kështu fizikisht, por as nuk përgjigjen telefon as ne dhe as autoriteteve vendase. Dhe kjo është një shqetësim vetë i mos seriozitetit institucioneve, por Ne jemi për ta dhënë mesazhin tonë sido që të jetë. E drejtë, Arber, ajo që mbetet shqetësim në mediumet shqiptare këto ditë më shumë se sa kurrë është fakti që ambasada në Itali në pak raste i përgjigjet problematikave të shqiptarëve. A keni vërejtur dhe ju të njëjtën gjë? Po, shiko, unë duke qenë se nuk jetoj në Itali, nuk mund ta them këtë me siguri, por tim që nëpër ambasadat tona këtu Kudo në përbot shqiptarët e kanë pasur problem. Unë mund të flas vetë për ambasadën në Munich, ku kam jetuar dhe në Vienë po ashtu. Falni për zhurmën. Ku ambasada edhe ato pak herë që gjen ton përgjigjet, sjellja e institucioneve dhe zyrtarëve është jashtëzakonisht arrogante, sikurse ato të ishin nuk e di, të profetë ose të zgjedhur nga Zoti dhe jo shërbyes të njerëzve si qytetarë. Është fatkeqësi e madhe për traditën e dobët institucionale që ne kemi, po fatkeqësisht ky është realiteti dhe kundër këtij realiteti po mundohemi të protestojmë dhe të kundërvihemi. E drejtë, kjo protestë ishte e dyta, pasi si stacion i parë ishte Vienna dhe atje u bë fillimisht. Më 26 maj, ndërkohë kryeministri do jetë në takim me shqiptarët, a do të avioni këtë protestë dhe përgjatë asaj dite? Vetëm për t'ju korrigju pak, kjo protestë është e katërta, e para ka qenë në Munich, e dyta në Vienë, e treta në Stuttgart. Sot jemi në Milano, do të jemi në Bruxelles, do të jemi në Hague, do të jemi në Londër, Washington. Gjithmonë me më shumë kemi njerëz të cilët na kontaktojnë dhe na shprehen se duan ta vazhdojnë më tej protestën, duan ta përhapin më tej. Pra njerëz që jetojnë tani në Washington na janë tregut gatsh ta zhvillojnë dhe protestën atje. Pra shpresa jonë është që kjo të jetë sa më organike, pra njerëzit kudo ku ndodhen të ngrihen vetë të protestojnë. Nuk është ideja që ne t'i nxisim dhe t'i shforcojmë. E drejtë. Arber Leshi, faleminderit që gjete pak çaste të bashkohesh në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Faleminderit juve, nëse mundemi një përshëndetje nga të gjithë protestuesët me të cilët ishim bashkë në live. Patjetër, pse jo? Jemi persona që kemi vetë këtu. Faleminderit për transmetimin. Faleminderit juve dhe me krah të lehta në këtë mision që keni nisur. Arber, faleminderit. Faleminderit. Mirëmbrëmje.